Përshëndetje, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë Shtetit, Drejtoria e Policisë Rrugore, në vijim të javës së sigurisë rrugore, në ditën e kujtimit të pukujtimit të lënduarve dhe viktimave nga aksidentet rrugore, nisu dhe nga njoftimi i bërë disa ditë më parë në media për organizimin e një shorteo për përzgjedhjen e shoferit model, njofton sot të hapjen e shorteot dhe përzgjedhjen e drejtuesve model, të cilët janë përzgjedhur për të qenë pjesë e këtij shorteo. Përzgjedhja e drejtuesve të mjeteve të cilët kanë respektuar rregullat e qarkullimit rrugor është bërë nisur nga specifika e qarkullimit rrugor dhe nga faktorët kyç të cilët ndikojnë në ndodhjen e aksidenteve. Kemi përzgjedhur shpejtësinë si një nga 5 faktorët kyç në ndodhjen e aksidenteve rrugore. Sot ne në bashkëpunim me projektin TAP dhe Shoqërinë Atlantik, të cilët kanë sponsorizuar për zgjedhjen e këtyre drejtuesve të mjeteve, do të dhurojmë 20 polica sigurimi për drejtuesit e mjeteve, të cilët kanë treguar sjellje të përgjeshme dhe duke respektuar rregullat e qarkullimit rrugor. Le të fillojmë atëherë me përzgjedhjen e shorteut, duke filluar me radhë. Atëherë, targa e parë është AA416PF. Mbaj kolek. Përzgjidhje, kur të duar. Targa e dytë e përzgjedhur është AA873RD. Përzgjidhje mirë. Vjojmë me targën tjetër. AA786PB. Nëmëroj, 3. Targa e radhës. AA666 e A. Targa tjetër, AA171GL. Targa tjetër, AA625FE. Vjojmë me targën tjetër, AA905EB. AA757NS. AA616RE. AA261GX. AC518T. Është taksi. U bën 12. Okay. Targa e 13. AA495ML. Targa tjetër, AA362LN. AA501OK.
AA 437 NM. Targa 16 AA 900 PK. Targa 17 e Tiranës TR 61 15 R. 18, a? Targa e 18, përsëri një taksi AC 844 T. Targa 19 AA 235 PM. Vim te targa e fundit. Targa 20 AA 700 DT. Në përmbyllje, tani kemi 20 drejtues mjetësh, të cilët në vijim do të komunikojmë me drejtorinë e policisë shtetit nëpërmjet faqes online të policisë shtetit për modalitetet e mëtejshme, si dhe mund të paraqiten drejtuesit e këtyre mjeteve mund të paraqiten në drejtorinë e policisë rrugore për të marrë informacionet e mëtejshme. Kjo është hera e parë që policia rrugore organizon një shortet të tillë për të sensibilizuar dhe për të ndërgjegjësuar sa më tepër drejtuesit e mjeteve për një sjellje sa më sociale dhe më të përgjeshme në rrugë. Në vijim, drejtoria e policisë rrugore do të organizojë shortet të tjerë me të tillë komponent, duke patur si qëllim, po themi, në uljen e aksidentit, ndërgjegjësimin. Kësaj radhe ne zgjodhëm shpejtësinë. Herë të tjera do jetë rripi i sigurimit, do jetë alkooli, do jetë përdorimi i celularëve të tjera. Ju përshëndesim dhe ju falenderojmë për bashkëpunimin dhe gjithë drejtuesit e mjeteve ju urojmë një fundjavë të mbarë. Mirupafshim.